8 studentët që gjykohen për goditjen me vesë të kryeministrit kërkojnë dhe dëshminë e tij në seancë. Ne në fakt pretendojmë që duhet vi dhe i dëmtuari nga veza, zoti Rama, i cili është edhe dëshmitari i ngjarjes, përveç edhe i dëmtuari nga kjo vepër e rëndë penale. Më herët studentët u paraqitën në gjykatën e Tiranës për të përballur me dëshmitarët e thirrur nga prokuroria, por mungesa e njërit nga 5 dëshmitarët u bë përsëri shkak që të shtyhet dhe seanca e dytë. Sipas prokurorisë, studentët akuzohen për ngjarjen e 2 nëntorit të vitit 2015, ku në ambientet e Fakultetit të Shkencave Sociale një grup të rinj protestuan kundër ligjit të arsimit të lartë, duke e qelluar me vezë Ramën. Akuza kryesore e ngritur është ajo e goditjes për shkak të detyrës, e shoqëruar dhe me akuzën e kundërshtimit të punonjësve të policisë. Dur!